Deputetët e Kuvendit të Kosovës për të dytën herë me radhë kanë refuzuar që të formohet një komision për votimin e fshehtë për të votuar për kreun e ri të organit ligjvënës. Në vazhdimin e 10 të seancës konstitutive, Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Lista Serbe kanë refuzuar sërish që të propozojnë një përfaqësues që do të siguronte mbarvajtjen e votimit të fshehtë. Seanca konstitutive do të vazhdojë të hënën me 5 maj në orën 10. Kujtojmë që seanca konstitutive që ka nisur më 15 prill mund të ndërpritet dhe të vazhdohet sërish brenda 48 orësh. Nuk ka kufizime se sa vazhdime mund të ketë deri në konstitutimin e organit ligjvënës. Votimi parlamentarit dhe nënkryetaryve do t'i hapë rrugë formimit të qeverisë së re të Kosovës. Në lidhje me këtë temë dhe kërkesën për votim të fshehtë në një prononcim për bota sot, ka folur avokati Ardian Bajraktari. Ai thotë se kuvendi është me një krizë dhe se mos gatishmëria e tyre për bashkëpunim ka humbur përgjegjësinë për të njëjtat kanë nga populli. Avokati gjithashtu është e domosdoshme për fshirjen e presidentes Osmani. Kuvendi është tashmë në krizë, për daljen nga e cila duhet konsultime në mes të subjekteve politike të përfaqësuara në kuvend si dhe reflektim nga ana e tyre, e në këtë drejtim përgjegjësinë më të madhe ka fituesi i zgjedhjeve. Po ashtu edhe përfshirja e presidentes së vendit është e domosdoshme, u shpreh ai. Më tej avokati e thekson që ndryshimi i rregullave gjatë procesit nuk është në rregull pasi cënon në rënd parimin e transparencës dhe punës së zgjedhur të popullit. Ndryshimi i rregullave gjatë procesit nuk është në rregull, por më tepër tentimi për votim të fshehtë me rastin e zgjedhjes së kryetarit të kuvendit cënon në rënd parimin e transparencës së punës së të zgjedhurve të popullit. Është e vonuar si ide, e po ashtu edhe kundër praktikës së deritanishme, nga se një gjë e tillë nuk ka ndodhur asnjëherë në kuvend, përfundoi avokati Bajraktari për Bota Sot.